Përshëndetje dashamiq dhe mirë se erdhe sërish në kuzhinën time. Për sot të kam sjell një ide për drek ose për dark, teje të shishme, që të gjithë pjesëtarët e familjes do e pëlqejnë tepër. Është shumë e lehtë në përgatitje dhe ka një shije teje të mirë. Receta mund ta përshtatni sipas mundësive që keni, do ju shpjegoj edhe gjatë videos. Është një ide shumë e mirë për fundjavë që të kënaqni familjen tuaj. Le të vazhdojmë me përgatitjen. Kam përdorur gjithsej 800 gram patate. Patatet i kam zgjedhur pak të vogla, pra janë baby potatoes. Ndaj i kam larë mirë dhe nuk do ja largoj lëvorën. Ju sigurisht nëse nuk e pëlqeni, mund ta largoni lëvorën. Gjithashtu mund të zgjidhni dhe patate më të mëdha sipas mundësive. Nga që janë të vogla, un po i pres në këtë mënyrë rrethore. Nëse janë të mëdha, mund ta ndani në mes dhe ta prisni sipas madhësisë. Do preferoja ti prisni copa mesatare, në këtë mënyrë do piqen më mirë. Kam përdorur një tepsi katrore 27x27 cm. Ju mund ta përshtatni madhësinë e tepsisë sipas personave që do gatuani. Pra sasinë e ushqimit. Masat mund t'i dyfishoni ose përgjysmoni sipas dëshirës. I hapi mirë patatet në tepsi, shtojmë kri piper dhe erzat që ju pëlqejnë. Kam shtuar piper të kuq djegës dhe një erëz që kam kastile për patatet që ka shumë llojshmëri të erzave. 2-3 lugë gjelle vaj ulliri dhe vazhdojmë ta përzijmë me dorë. Hapim pak vend në mes dhe të shtojmë djath të bardh feta ose çfarëdo lloj djathi që të pëlqeni. Mund të shtoni na 200 deri 300 gram sipas mundësive. Pak vaj sipër që të marrë ngjyrë. Dhe vazhdojmë pjekim në 220 gradë për afërsisht 25-30 minuta. Gjatë kësaj kohe në një digan shtojmë 3-4 lugë gjelle vaj ulliri. Sa po vajet i jetë nxehur, shtojmë 4 thelpi hudra të prera. Do e skuqni për pak, derisa të ndjeni erën e mirë të hudrës pjekur. Dhe tani shtojmë gjoks pule të prera në kubik. Un kam përdorur 500 gram. Do i skuqim për pak derisa të zbardhen. Shtoni erëzat që pëlqeni, krip dhe piper. Një spec të kuq, mund të shtoni dhe spec jeshil, por speci i kuq jep një ëmbëlsi të avës dhe një shije më të mirë. 300 gram kërpudha të freskëta. I kavërtisim për 2-3 minuta. Pes lugë gjelle domate të grirë në rende ose dhe domate të freskëta. Një lukë kafe e salcë domatesh në formë paste, pra nga kjo e trasha, vazhdojmë i përzijem mirë. I mbulojmë me kapak dhe i lëmë të zihen për 5-7 minuta në zjarr të ulët, pra të zihen me lëngjet e tyre. Këtu është pas 5 minuta, që si shikoni kanë akoma lëngje, ndaj do i lëmë dhe 2 minuta të tjera. Gjithse i kam lënë 7 minuta me kapak të mbyllur në zjarr të ulët. Do i lëmë me pak fare lëngë, si që shikoni dhe në video. I kemi gati, largojmë nga zjarri. Ka dalë super e shishme, akoma dhe në këtë mënyrë pashtuar asgjë tjetër mund të quhet një vakt i plot. Gjatë kohës që përgatitëm salcën me kërpudha dhe gjoks pule, patatet dhe djathin e kemi gati. Do vazhdojmë të trazojmë mirë derisa djathi të shpërndahet në të gjitha patatet. Djathi pjeku në këtë mënyrë në furrë me një shije dhe një aromë teje të mirë. Nëse nuk e keni dëshirë, mundeni mos e piqni fare. Mund ta shtoni pasi të largojmë patatet janë pjekur. Vazhdojmë si përshtojmë dhe gjellën e përgatitur. Nëse keni dëshirë mund ta përzieni me patatet dhe me djathin, unë nuk e kam trazuar, por e shtrojmë në këtë mënyrë, të jenë poshtë patatet dhe si për salca. E shtrojmë mirë me një lukë. Dhe tani sipër do shtojmë djath kaçkavall. Mund të shtoni çfarëdo lloj djathi që të keni dëshirë. Ka varietete të ndryshme të djathit, unë kam shtuar djath për pizë Gouda. Dhe tani do vazhdojmë me pjekjen. Pjekim në 220 gradë, prafërsisht 10-15 minuta. Nëse djathi nuk keni dëshirë të zajkore, mund ta piqni dhe më pak. Pra të jetë i butë dhe i shkrirë. Pasi që kemi larguar nga fura, servojmë ashtu siç është ngrohtë. Që të ketë më shumë sy tava që të ngjajë sa më bukur, sipër kam hedhur pak majdanoz. Është një tavë që ja vlen ta provoni. Del shumë e shishme dhe nuk është se është shumë e vështirë në përgatitje. Nuk do ketë pjesëtar të familjes që nuk do e pëlqej.
Ja, pra të dashur miq, ku përfundoam dhe me recetën e sotshme. Nëse ju ka pëlqyer, për të më mbështetur, mos harroni të bëni një like. Gjithashtu mund ta ndani me miqtë tuaj në rrjetet sociale. Për ata që do e provojnë, punë të mbarë dhe ju bëftë të mirë. Gjithë të mirat, shëndet, bashkë mirë të dëgjofshëm recetën e radhës.